Sa vite ke që jeton në Shqipëri? Unë jeton në Shqipëri tani për 6 vite gjysë, të pak 7 vjet. Ku ke jetuar më parë? Unë lindje në Anglia, po pas mbarova shkolla, unë ikim në Malta. Dhe jeton në Malta për 10 vjet. Dhe në 2017 unë ikim në Kipro për 6 muaj, po nuk e pëlqen shumë, edhe pastaj edhe në Shqipëri. Çfarë të solli në Shqipëri? Unë edhe në Shqipëri vetëm për pushim për 3 ditë. Në fakt që në Skyscanner ka një bilet për fluturim është shumë i lirë. Edhe jam kurios Shqipëria, unë nuk e di shumë për Shqipëria. Edhe unë pagese në orën 4, pagese për biletën në orën 4 në darkë, edhe fluturim është në orën 4 në mëngjes, është last minute. Edhe pas 2 ditë, unë kam pak problem me veshi, pak infekcion. Dhe doktor tha, është më mirë, rrim në Shqipëri për një javë për rekuperim veshi, kupton? Edhe unë shko në Pazari Ri për pi një kafe, edhe takim me njerëz shqiptar, sepse njerëz është shumë kurios për mua, jam shumë i gjatë, jam i huaj. Edhe unë provoj raki për herë e parë. Edhe pi 2, 3, 4 rakie me njerëz në një kafe. Edhe do vi prap në hotelin edhe do të ndrysh biletën për 3 apo 4 ditë më vonë. Po jam plot me raki edhe be për 3 javë. Edhe pas 3 javë, unë takim shoqe, unë pëlqen Shqipëria shumë, I felt at home. Edhe unë jeton, tani 7 vjet. Aktualisht me çfarë merresh këtu? Ku punon? Unë jam gazetare për 15 vjet dhe jam redaktor, senior redaktor për një media në Bruxelles, ka emrin Euractiv. Dhe në Shqipëri jam gazetare për Euronews Albania, kam 2 emision, një emision në anglisht, Inside Albania, është një podcast, edhe një emision tjetër dokumentar në Shqip, për kultur historik, turistik në Shqipëri, edhe për shqiptar jeton jashtë Shqipëri. Si të duket të punosh në Shqipëri? Për mua është interesant, sepse ka shumë tema të reja, shumë tema interesant. Është shumë interesant për mua, po unë kam, nuk e di në Shqip, privilege. Sepse unë e di shumë mirë, është më vështirë për shqiptar në Shqipëri, ka rroga më poshtë, ka opportunitet më të vogla, është më vështirë për punë. Për mua, njerëz nga Anglia, është pak diferent, sepse kam punë online, jashtë Shqipëri, ka rroga më lartë, etc. Gjithashtu, ke shkruar edhe një libër. Po, 32 vjet përpara, unë shkruaj një libër të vogël, me poezim. Edhe tha, mami, të lutem, unë do të publikua librin tim. Mami, okej, shumë mirë, bravo, goca. Tani jam 37 vjet edhe publikuar një libri. Ka emrin 250 aventura në Shqipëri. Alice in Albania, 250 aventura. Edhe është 250 aventura edhe experiencën tim. Për exempel, site historik, kultur, persona, tradita, ushqimi, experience, të gjitha. Lek nga libri, 20% është për bamirësi. 11 vajza dhe gra nga Anglia vjen prap në Shqipëri pas violencë, trafikant, kupton. Është një kauzë shumë e mirë, very important, edhe do i pilek për charity. Çfarë marrëdhënie ke me vajzën? Sa kohë kaloni bashkë? Unë kam një vajza, Deja është 5 vjet, Deja është një fëmijë shumë e mrekullueshme. Deja flet shqip dhe anglisht, sepse është në kopshti shtet. Deja pëlqen më shumë kafshë, macja, qeni, lopa, të gjithë kafshë. Edhe pikturon, është shumë talentuar për pikturon. Edhe
provoni leksion libri, pëlqen libri shumë. Unë nuk lejohet vajza me tablet, apo telefon, apo televizor, vetëm një herë në muaj televizor me mua. Ke marrë më shumë famë nga puna në televizion apo në rrjetet sociale? Në fakt, 7 vjet përpara, unë fillon një website, The Balkanista. Është një blog për Shqipëria. Edhe në vitin e parë, ka më shumë nga 20.000 vizitor në website për një muaj. Ka shumë interes, shumë njerëz vizitor në website. Edhe unë jam pak e famshme nga website në origjinë. Dhe në social media, sepse unë bën shumë post për promovim Shqipëria, për turistik, për kulturë, për traditë, për jetën në Shqipëri, edhe për jetën në Shqipëri. Edhe me televizion kam pak, por për mua numër 1 është unë do të bëj punë e bukur, jo punë për e famshëm, kupton? Të është dukur e vështirë gjuha shqipe? Gjuhën shqipe është shumë e vështirë për mua. Unë kupton shumë, jo gjithë tema, por unë kupton shumë për të flasë shumë e vështirë. Cila ka qenë fjala më e vështirë? Për mua, mrekullueshme është shumë e vështirë, edhe zgjidhjet, election në Shqip, zgjidhjet është shumë e vështirë, por për mua lule shtryde është shumë e bukur, edhe pamja, nuk e di pse, por është e bukur. Cilat janë disa nga vendet që ke vizituar në Shqipëri? Unë kam shkuar më shumë nga 1000 pikë interesant në Shqipëri. Unë kam lëviz në gjithë Shqipëri, nga fshat pa rruga, edhe gjithë qytet. Po kam më shumë vende unë do të eksploruar. Por për mua, vendi më i bukur në Shqipëri është Shkodra. Shkodra është shumë e bukur, është një qytet shumë e bukur. Njerëz ka humor, ka me qesh, edhe është një qytet për kulturë, për muzikë, për poezimi, për shkruan, për të gjitha, edhe kam liçeni, ka plazhi, ka male, ka kalaje, ka ushqimi shumë i mirë. Edhe njerëz është pak më ngrohtë, më kupton, edhe unë pëlqen shumë dialekt nga Shkodra, Legja, Tropoja, Kosovë. Për mua është si muzikë. Cili është ushqimi jot i preferuar? Për mua gjithë ushqimi shqiptar shumë i mirë, sepse bio është standard. Në Angli bio është pak më vështirë për bleve, kupton? Por në Shqipëri është standard. Unë bleve ushqimi fresk nga vendor në rruga. Për mua, nuk e di, bërek është i mirë, tavdell me karkolet dhe pana. Çfarë traditash të kanë impresionuar më shumë? Valle. Është shumë e bukur, por shumë e vështirë. Edhe kam vajza shqiptar me taka shumë e madh. Pi pak vre edhe valle, nuk e di, është shumë e vështirë me këmbën. Unë provoj shumë herë dhe kam shoqë që shpegoje për unë, jo. Elis, shumë faleminderit. Faleminderit.